Kuta hapim pak ta shkartisim, ta ndryshojmë çik. Fute një qënë kapi, shtypi butonat të bjerë. Qo era në nga kryeministria qa bëhet, mama? Qa bëhet e kryeministria? Shka, si është koha aty, së fryna se era zja. Ore, pa aty një të po që... Aty është gjithmon djelë. Kuta, mama, ore, mirë dita. Po në shëndetje? Po në shëndetje? Ju jeni ata të vështrimit kritik. Po neve, neve jemi zotri, juve kush jeni? Unë jam të taku, po kujdesi qik me ato skeqet që bëni për qeverin. Kuptoni vetë jo. A vash, mos bëj kërcenime publike, ose... Unë thash, bëni kujdes. Ore më falë, je i qeveristi? Këtë e post lartë, për dresa kërcenon? Qeverisë, dhe kam shumë poste të lartë. E nisa si patronazhisti thjeshtë dhe sot jam Po qa je, je këshu në i sekretari, kryeministrit, anë i drejtori? Jam të taku zëvëndësi i grave. Urdo? I zëvëndësoj ato kur ju vinë ato. Një sekundë se braqe tani e ka propozuar si ligj, nuk e dalë akoma. E, sa braqe o bë? Tani është për popullin, thjesht, se ne në qeveri e zbatojmë prej vitesh, edhe e mori braqe nga kryeministri edhe gjoja kishte ide në vetë. Shpërndau në popull. Shpërndau në popull. Po gjitha gratë i zëvëndësojnë dhe ty, qa ka me kuq me mashe? Po po, të gjitha gratë, me drejtoresha doganash, me ministresha, me... O, dhe ministresha? Po kur e merr ti postin, ndrohet, bëhet ministër apo ministresh ti është akoma? Jo, jo, ministresh se unë vishem, kamuflohem, 2000 euro më vete një make-up. Po, o, gjokset e mija prej silikoni i ka marrë kryeministri jashtetit fare. Po besoj duhet kesh shumë modele, se janë shumë ministri. Kam, disa kam valigjen, më vjen raporti, filankës i erdhen ato, bëhem gati, vishem, kurohem, edhe shkoj direkt atje. E, kush është me e vështira, po si me e vështirë që këtë mbajtë në njerë? Po, ka disa, po mund të veqoj pa përmendur emra, është një ministresh për shumë, që ka mardhënje të mira me parlamentin, edhe ka fustane nga 5 nga 7.000 euro, edhe më thot ma merë pak fustanin edhe perlat edhe minzir një shëtitje. Nëse që të shikohet fustanin dhe perlat. Do rinë do lapa do. E, s'ka lezet. Kur ndrohesh në Ukrainë vesh 5 fustane, kështu që janë kostume, ma gjenon Shqipëri. Po do e mos. Po vështirësit i kemi ti kur për shembull do zëvendësoj një drejtoresh tatimesh, i ikën ato asaj, i vinë një tjetre. Edhe ti do ikësh me taksi ta zëvendësosh direkt. Edhe ndërrohesh në taksi, i thua taksisit gjagji mos shif këtej edhe ndërron fustanet. Po për qëllon që i vinë dy edhe prijerë për shumë. O në lere se unë të tërpërova njerë, kisha veshur fustanin e Manastir Liut të konferenca e Spiropalit. I kisha gatruar e? E thash, në qke veshur, o, ditë zi. Edhe i thash, pra ndaj po më rinde pak si gjerë të të belivë. Nejse. Më valë, po posti me i lartë ose me i bukur, me i pushteshme që ke qënë. Po posti me i lartë, muaj për muaj më ke kryetar bashkije. Kryetar bashkije? Tiranësë? Po, i Tiranës. Po si maj nuk është femër, është maskullaj. A, unë, thash, nuk përmend emra. Ma më vjen raporti, jam me ato të to. A, do, po. Unë shkoj e zëvëndsoj. Në është ta i bëjnë këshu, korruptojnë doktore, që marrë raporta. Dë gjo, ti korruption ka, pranoj. Edhe po do një t'ju vinë edhe juve ato, shkoni të doktorja dhe regulojnë. Po nejse, unë jam profesionist, edhe zëvëndsoj. Kush më vjen raporti e zëvëndsoj. Bën shumë pyetje. Por po na habiti më valla ç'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 
Amë se na habite, për kryeministrin e ke bënë një herë. Amë mos u habit, kryeministrin se kam zëvendësuar asë një herë, se ai punon edhe kur është me ato. Është pak me nerva tha, po s'kaj. Ja, me nerva, vazhdimisht. Një pytje, ore. Thoj. Se Allafi, të shi, këto, prit se harrova. Lene, nese, nese, erës tjetër, po vëllitë të vërti. Ato më duket edhe ty. Jo, se merdi. Gjatë kohës që ti e në rolin e ministreshës,
këto përfitimet, firmat, tenderat i përfiton ti ato 4-5 dita apo i kanë ato vetë? Po, çuno, o ditë zi do isha miliarder. Po ndot për shembull që është ajo ministresha me ato, edhe firmos tenderin gabim ja jep atij që e meriton. Kush t'ia thot të madhit pastaj? Ku t'ia mban? Ti thua që tenderi nuk e mori ai që deshe, po e mori ai që e meritonte. Mirë, Rosh, hajde perioda të mbara pra. Të radhës. Mirë, pafshi. Termi shkencor më çketi ashtu. Jo, okay, po. Hajde, ciao. Jemi herës tjetër. Më mirë pa. Edhe kujdes me skeçet për qeverin, ha. Po e morë vetë tash me ato shkelje syri, u kuptua. Hajde, ciao. Pa merak. Kujdes. Të lidhemi sikur më shpesh pa këtë, më bëjë, ha. Po na marrë punë.